Božji nás edukuje. Një rast ku parashiton dëshira për fitim në mungesën e përgjegjshmërisë totale. Kjo duhet i bëjë strukturat, të gjitha ku ato kanë përgjegjësitë e veta specifike në të linjë, që të bëjmë një ridimensionim. Aty ku duhet një forcim i ligjit, forcim ligjit. Por shumë rëndësishme që njerëzit kuptojnë që duhet forcohet fuqishëm edhe kodi penal. Si Presidenti i Republikës, dëshiroj që vet teksin që ngjarje të tilla ka nevojë për hetim, për një hetim të pastër, për një hetim profesional, por të ketë nevojë edhe për një gjykim të drejtë, korrekt, për të respektuar atë që ne kemi konsideruar gjithmonë dhe themi çdo ditë si lejtë motiv shteti i drejtës. Unë i bëj apel prokurorisë së Gjirokastrës. I bëj apel në avans gjykatës së Gjirokastrës. Që me këtë çështje duhet të merren seriozisht me moralin që i takon që të kenë organet të drejtësisë, me profesionalizmin, duke i siguruar ato që do të kenë një monitorim shumë të rrept nga autoritetet të cilat komandojnë ose monitorojnë punën e tyre. Çka do thotë nga prokuria përgjithshme dhe nga Këshilli i Lartë i Drejtësisë.